Nekemi kaluar në një moment të tepër të veçantë. Do të vinë në vazhdim një vajzuse bukuroshe për të na recituar. Zona e zotëri për ju, për ne, për të gjithë, Vlera Gjoshi. Se sa bërë të kitë ti kemi dhe? Falimderit shumë. Mirë se erë dhe Vlera. Mirë se gjeta. Si e Vlera? Mirë jam ju se jene. Mirë ju falimderit. Vlera, Vlera, Vlera. Ta kanë spjegu, do më thonin në mbjemrit Vlera? Vler, tër Vleri. Vlen. Vlen shumë, ha? Qa do bëjmë bashkë sonte? Sot, unë kam e recitu një vjersh. Vjeshen kushjeti dhe një monolog që ma dhëni që është kushtuar familjes Adem Jashori e cila me gjoku në tyre o jetën dheun për të na cilur në lirin. Si ishte, si quaj vjesha, kush? Kushjeti. Na ima bazë jam. Në në klasën? Në klasën e katërt. Në klasën e katërt, në? Në shkullën fillore Luigi Gurakuqi në Sankoft. Bukur shumë. Faleminderit. Edhe në shkollë reciton? Po, recitoj. Dhe dëshira që e vogël ke filluar me recitua, po? Po. Po më këndu? Me këndu këndoj, ama zonin më mirë kam recitu. A zonin më mirë kemi recitu? Po. E po bukur shumë. Kush ta kam bush mendjen më shumë me recitu, me ba monologje, me... Prindrit. Prindrit, babi, mami? Dët. Të dët bashkë, eh? Po. E, po bukur shumë. Po sa fëmi jeni ju? E vetëm dëon dhe vlau. Ju dhe vlau, bukur shumë. Kush është maj madhë? One. Vetë. Pat majt kërkush ti vetë me madhe, kështu. E, po bukur shumë. Po në shkollë të duar të rukasin kur recitan? Po. Mësusi, mësusja të kanë suportu? Të gjithë. Po. E po, atëherë, kush jeti? Vlera Gjoshi. Vlera Gjoshi? Po. Kush jeti? Vlera Gjoshi? Po, jam edhe më da të rëndera, dhe? Êshtë radio Vlera me Vlera Komtore Shqiptore, pro radio e ka emrin tëmë. Emrin tëmë? Po. Je moderatore? Po. Në radio Vlera? Në emisioni për fëmijë, rubriken Harabelat në mikrofon, edhe prej këtoj përshëndes redaktur në radio Sagim Goshic, i cili është një shkrimtar që shkruan vjesha, është libri Gjyshtë e Kamshuqe, edhe i përshëndes gjithë dëgjuesit e radio Vlerës, edhe i përshëndes gjithë fëmijë që kyçen në atë radio, nga moderatori e vogël Vlera Gjyshi. Ai, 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 ai. E cila në vazhdim do na bëjë monolog? Smallën. Smallën i proper, familjen Adem Jashore. A për ti? Shmaluni, shmaluni me dhejume, kushtrimet, besimet, tikbalit, të fatimes, të valdejtes, të qabonit, të homzës, të ademit. Shmaluni me gjokun e asharve, shmaluni me shpirtin e tyre të shejt, e pasaj, ndo që bekojni, ndo që vajtojni. Si të doni, por mos harroni se këdhe është ujitur me gjokun e tyre. Këdhe që emi në kohë kustu. Shikoni unë jeshtë të mirë. Nësi dikush ka vdek të gnu, ata vdicin me këng në guj, sepse kanë ditë se këdhe nuk brehet. Këdhe nuk shitet. Këdhe vetëm bekuhet. A mëllet veshë? Afrohni e mërë njërë. Nuk është të i revrupe, por është i ndjese. është ndjesa juaj, këtu është gjoku. është gjoku i prindve tuaj. Puthën i këdhej, e bekohni se vetëm të bashkuar dëmbrohet këdhej. Falimderit. Falimderit. Shqipnise, Elbasan i bukur, Elbasan. Vajzat si sot ka dhe, jem të si
Elbasan i bukur, Elbasan. Silber me gjyrna, rezullon me drita, Elbasan i bukur, Elbasan. Sa të bukur e ke bon, Elbasan. Kangë bukur, Elbasan. Kur se shihnim e se preknim e këndonim këtë kangë, dikur. Ti e shumë i ri. Po e bukur është se Zoti ta ka dhënë zërin, e zërin e ketë bukur dhe ne e kthen si nostalgji të bukur. Evo, ishte kjo e tëra. Leni mirë, endroni bukur e zgjohuni në pashë. Natën e mirë, një pashë një avës tjetër. Kudo që tjeni, Zoti ju rujtë.